popullorisë kombëtare. Dhe shteti, i përfaqësuar në ngjarje me ca policë, po aq primitiv sa agresorët, do këndiset me rrethanat e një vajze që përpiqet së paku të dalë gjallë nga historia që ka prodhuar vetë. Ky është shteti. Ky mund të jetë shteti që keni ndërtuar ju dhe mendonit për sosur, si që keni mushur vetën mendjen vetës. Ose në një farë shteti me cilin justifikoni rrogat tuaja, por është shteti që aspiroj unë, që të shmoj unë dhe shumë e shumë shqiptar. Këto lë shteti që bën se hirë para këti krimi, se krim nuk quen vetëm armët, droga, kanabisi, apo korupcioni i pangim që përna merë frymën, krim është edhe mos veprimi, ose shkujtesja mbase për arsye votash të nesërme dhe qasja malinje, që i quen gjare të tila ordinere, ose si stuhet shpesh për arsye të dopta. Shini se çfarë është konsumuar në pak minuta ku ndaj një qytetare të mbrojtur nga kushtetuta. Hynë në intimitetin e saj pale, me qizme me balt, me ullurima, me fjallort poshtër, është krim. E rrahin me bastun, shpëton vetë se bastuni nuk është një automatik, është krim. E eqin batanie që ta shohin të zhveshur dhe fyhin me gjithë fjallorin që jepe drejta nderit të tyre, është krim. Marrin me vete dhe një zogorit dëshmitarësh, që shuajnë të gjitha epshet duke parë një vajzë të zhveshur, është krim. E filmojnë të zhveshur, e shajnë në korë, i kujtojnë bukën e ujnë dhe faktin që e kanë dhurat për tyre, është krim. E edhe në internet që të turpërojnë enkës publikisht, duke arruar se mund të më ishte motra e tyre, dashur e tyre, gruja e tyre, është krim. Tharasin policin që me zipret të vishet vajzë e cile duhet të nëzitoj dhe tjetë gjusë me zhveshur në komisariat, dhe policët talen me situatën këndodhet vajza, është krim. Vajza përfundon e vetëmuar në spital që arrin të mbijetoj vetëm si qenje biologike, pa asin shërbim psikologjik a nevoja tjera kësidoresh. Është krim. Ishburi nga theqafja ti e kërcenon se do të avras. Vlaj nga largë e kërcenon se do të avras. është krim. Më fali zëtëri të shtetit. Sa krime duen konsumuar në kaq pak kohë që ju të livisni makinerin tuaj të ndryshkur? Apo mos u intimidua val shteti nga traftia e kësaj vajze? E kush, ky shtet që bie fund e krye era seks. Ky shtet që paguan si pas të dhënave të gazetarve, të cilët janë mishtemi dhe i thonë gjitha, që paguan, ca thonë dhe shifra, 800.000 vetë, po, e mbarova, që janë regjistruar në për kompanit shtetërore e në për institucione, që asë pare qitim fare në zyra e që paguan me takset e shqiptarve për toy boys, për sugar girls dhe zanatit tjera prostitutive, për të ofruar të huajve të shumë që ikin e vinë ambasadave, qovë dhe shëjik dhe lartë e poshë në të për Shqipëri. Në një dy raste, madje kam idejnë shumë sakë, sepse kam të dhënat e sakta nga të huajtë. Qëfar pris në jo denoncimin e vajzës? Që të meni masa, e keni me zë e me figurë. Më falë, më flasë rao që që, do të më leshtë një dy minuta, po. Ajo vajzë ka shpëtuar vetëm nga fakti, vetëm nga fakti që bastuni o thashë nuk ishë automatik, se sa tani do të ishte arruar. Nga kjo parlament duat të bëjt për dy zonjat në ndërrua e Rjeta Sokoli dhe Irena Seli, t'i bëjthirje spakut, t'i rehap këto dosje. Pas i mbas tyre dosjeve, kam bindjen se janë përfshirë struktura shtetërore, eksponent të lartë të shtetit në Ministrisë e Brëndshme të kohës, me qitha format e tyre, me dorëzani dhe me eshtje. Leti hy dhe do të zbuloj shumë gjëra. Në ato dit, e fundit e mbarova, kam edhe një dy, po me 4 minutë është do bështu, në ato dit, një eksponent të lartë shtetëror e politik, i cilin zitoj të ambyllë të dosjen, u shprej me qesëndi. Ja, në një kafenesi, kjo kafenia parlamentit. Dhe tha, po nuk të rëzojmë qeverin tani për një vrim. Si që shini, e tha shumë but. Sëmë fakta, i e tha shumë ndryshe. Falim derit. Falim derit.